Një tjetër reagim për zhdukjen e afreskut të zbuluar në 2007 në kishën e Shën Gjon Pagëzorit vjen nga Myzafer Korkuti. Sipas tij, që nga ajo kohë pasojat e shkatrimeve të këtyre veprave të trashëgimisë vijnë nga keq organizimi institucional mes instituteve të trashëgimisë dhe Akademisë së Shkencave. Shqetësimi i profesorit Senerit është i drejtë, plotësisht i drejtë. Unë nuk kam shtishtoj atë shqetësimin sepse dhe unë kam ndjekur ecurin në këtë moment, që në fazën e parë kur atje u ndërtua një kishë re, ndërhyjmë pranë ambasadës italiane, në mbështeti në fillim, ndërhyjmë pranë Ministrisë Kulturës, pranë Institutit Monumenteve, u dhanë premtime dhe u tha që do ruhet, dhe në fund, si gjithnjë, u mbulua. Korkuti thotë se unë jam specialist dhe përgjegjësinë ja kalon Institutit të Monumenteve të Kulturës dhe ish drejtorit Apollon Baçe për shkatrimin e afreskut, e thotë se është evidente që fondet janë shpërdoruar. Përgjegjësia për mua është e Institutit Monumente. Të përgjigjen në intervistën duhet vazhdoni me ish drejtorin e Institutit Monumenteve. Po këtu është evidente që shpërdoruar ajo që është dhënë për të mbështetur këtë monument. Të përgjigjen ata që janë, sepse ka shumë raste të tjera dhe asnjëherë nuk është dhënë llogari për këtë punë. Por arkeologu dhe kryetari aktual i Akademisë së Shkencave Korkuti mendon se me specialistëve të akademisë e punonjësve të Institutit të Monumenteve ka një ndarje dhe mungesë bashkëpunimi, ndaj ai ju apelon pushtetarve që të kthehen strukturat në varësi të akademisë dhe specialisteve që të jenë të bashkuar dhe të mbrohet trashëgimia. Ne kemi kërkuar me kohë që të kthehet në strukturën që ka qenë Akademia e Shkencave me Institutet Albanologjike dhe jo e shkëputur, sepse ndodh që janë krijuar disa instanca, disa institucione dhe secili bën punën e vet. I pafund është dëmi dhe do vazhdoj po të jetë kështu dëmi.